Se llogaris fare, ai nuk është artist, aktor i njohur sulmon papritur Ermal Mamaqin. Aktor i njohur Adrian Cerga i ftuar në një emision ku bëri një deklaratë fortë për Ermal Mamaqin, ka treguar. Ai tha se nuk e konsideron atë artist. Këtë koment e bëri teksa po fliste për Kineman, ku tha se një regjisor në ditët e sotme, përveç këtij roli duhet të bëjë edhe skenaristin dhe aktorin kryesor. Ajo që vjet re sot në Kineman shqiptare, që regjisori është vetë skenarist, shtëpi prodhuese dhe aktor kryesor. Ka një shpjegim sepse që të bësh një film nuk është thjesht aspekti artistik profesional, por edhe komik dhe financiar. Tha i ku sqaroi më tej se këtë koment se kishte në veçanti për Ermalin. Unë se llogaris Ermalin sepse e kam parë dhe s'më ka pëlqyer. Nuk e kam Ermalin si njeri, por si artist. Nuk është artist, shtoi ai. Ardiani foli gjithashtu edhe për librin Kohë dashurisht të haruara, ku tregoi se bazohet mbi ngjarjen e jetës së tij, për të cilën tha se e ka shkruar për vetëm 20 ditë.